Për që arros, të shkuë, që me kry, me kejt. Po shë? E pif. Të mua tjeta. Po gafër. Veç një ven fryet aja. Po? Po. E infuziona ju jep të në ju. I në kësi kush për thejet i thënë asaj, që do të mjam shel bire. Bira mëra masë e të më e gafër. Që, qëta shef? Po shef, unë do kësi frizer, këtë të i qitë kësi mja prej flok. Që ta o spugin me dhja spuga, kena me vari. Po morëm e to. Qa të mrena, tash t'ja nisë me punu me një herë. Po ec mëre që ato, bëllë mirë kë kënë rru, po e që, s'pujnë atje se s'ta vinë. Ja, ki shef ishi mirë, veç me varit, pak, s'ka shumë. O shef! Poja, veç pak! Qa po dhe bre? Hajde veç pak! Po da përsa spugën e kom varit dje, sy gjigja po më qesit. Sa është ti shef, për shembull? Sa po jep ti për shembull, që haj? S'po di, jo s'kom ble kër biznes, po. A shumë s'kum shit kërë, që ata s'pe di sa më thonë, hajtë sa mund është mi dhonë ti. Shef, 400 euro? Pra me unë e po shumë, aj në Evropë, dikon ku e shonë e sot, ato hamumin, a pse që rrenë është. S'ka shansë me po, dhe qysh, i shardhë, të dera që atje therke. O, shef!